vajza ime bashkë me dhënën ka kërkuar të aplikoj të ky fondi I AGBR-s dhe jam I vetmi politikan që kam çuar shkresë tek ILDKPI-ja, nëse kam konflikt interesi të aplikojnë vajza ime dhëndrim dhe sigurisht po ju them një drejtor aty që është njëri shumë I mirë, dhe më tha ore që e ka budallat deputet, tha se këtu ha gjithë deputetët kanë marrë ha fondet e AGBR-ja, tash nuk e bëj gjë të tillë. Edhe kam shkresën nga të kthyer me përgjigje nga ILDKPI-ja. Për çështje informacioni. Për çështje informacioni. E morët atë fond apo jo? Nuk aplikoi. Nuk aplikoi. Ju troj